3 pika do të ndalemi sot. Te gabimet që bëjmë kur pastrojmë parketin në shtëpi, sepse ka shtëpi që kanë pllaka, ka shtëpi që ka parket. Kush është më higjienike në shtëpi? Kush qëndron më e pastër, pllaka apo parketi? Shikoj, janë dy gjëra ndryshme. Pllaka është më e pastër sepse pastrohet më shpejt. Po. Por nga ana estetike, parketi nga ana dekorative është më bukur që duket, po nuk man shumë pa pastërti sepse kanë fuga. Këto fugat që janë të parketit që kemi marrë një mostë tani. Po që ka shumë kanale, edhe më shumë pa pastërti, në rast se nuk e pastron mirë. Që shumica e rasteve ju e dini shumë që me një shtup thjesht e lajm nga ana në mënyrë e gabuar, këto mushen me pastërti, ti kujton se po pastron dhe nuk pastron asnjëherë saktë. Pra, gabimi është cili edhe gabimi larja... është, pra, mënyra e larjes të një parketi, po të shikosh, në rast se konkret i ka kështu vizat. Okej, duket në vizë e ka këte. Po, duket. Ndërkohë zonjat lajnë kështu. Ndërkohë duhet lajnë nga ana siç janë vizat e parketit që mopat të pothitet me kanalet që ka dhe të pastrohet herë mirë. Ndërkohë, nëse lanë të kundërtën, ti thjesht i merr pluhurat nga këtej i çon nga ana tjetër dhe i bllokon ato porët dhe bëhet një shtresë e bardhë, ku ti pastron dhe thatë, thua pse u bë e bardhë. Sepse pluhurat akumulohen nëpër kanale dhe ti duket se pastron, ndërkohë ato janë po aty. Ndërkohë, nëse lanë në mënyrë siç janë ujërat, pra kanalet e parketit, pastron dhe higjienizon nga ana perfekt. Qartë. Po me higjienizues, me pastër nga ana është pllaka. Plakat. Që kanë dhe më të thjeshtë procesin e pastrimit. E kuptova. Tani, për larjen e parketit, cilat këshilla do t'ishin me vlerë? Çfarë t'i shtojmë asaj kovës me ujë aty brenda, në një detergjent? Sa e mirë shtrydhur duhet jetë lecka, sepse di që kur është e njohëm më shumë, fillon dhe fryet, çfarë do lloj parketi të jetë dhe nuk i bën mirë lagështia e madhe leckës, pa u shtrydhur. Ndodh kjo gjë, që me mopën, me shtupën e gabuar, me kova të vogla, nuk arrin ta shtrydhësh 100% leckën. Dhe ç'a ndodh, kanë ansoret që ka parketi ku pothitet me njëra tjetra, nëse marrin lagështirë dhe ujë, ato fryen me kohën edhe prishet. Dhe kërcasin kur ecim. Po patjetër, sepse me lagështi, lëviz nga vendi vetë dhe gjëra të tilla. Ndërkohë, nëse përdor mopa që janë profesionale për parketin, që janë më thjeshta për zonat për ta pastruar, nuk le as pa pastërti, pra edhe pluhurat i merr njëkohësisht, por edhe lan njëkohësisht. Pra, ne deri tani e kemi pastruar parketin me leckën e gabuar? Me leckat e gabuar, pra ato shtupat e thjeshta. Nuk e di kemi bërë foto. Kjo këtu të përcjellim tjetër, nëse kemi një përballë që pastrojmë cimenton tonë. Vdes për këto. Kush vdesi? Unë. Pra, po shikoni, me që po është e pastër, këto nuk arrin të shtrydhen asnjëherë 100%. Edhe është ajo që thash që te kanalet pastaj nuk i mbledh. Lëshoni edhe lagështirën aty, po edhe... Po, edhe tek fuga anë është lagështi edhe e dëmtoj parketin. Kjo është për pllakën e mirë për shembull? Për pllakën është e mirë, por kjo është për pllakën me shkëlqim, sepse është tip peshiri. Po. Po ndërkohë ka tjera lecka që janë me fibra të ndryshme, që janë për pllaka të ashpra, për çdo lloj pllakë ndryshme ka dhe shtupa ndryshme. Ne nuk i dimë këto gjëra dhe marrim një shtup dhe hajt pastrojmë. E kemi për të gjithë. Dhe sa shpesh duhet ndruar. Ndërkohë lecka e dur, shikoj pak leduollin që kemi vendosur. Mopa e dur është ajo. Ajo është për parketin, pra po shikoni. Kjo është lecka mopa e dur që është në leduollin ton për pastrimin e parketit. Për shtëpi, për biznes, për çdo gjë është perfekte dhe nuk lodhen zonjat, por kap edhe sipërfaqen më të madhe. Merë dhe grimcat më të vogla. Po, si që thashë, edhe këto gjë më të vogla, ajo i pastron, pra. Dhe është më thjesht. Sa shpesh duhet ndrohet lecka? Më jep ta çoj te vendi tani se ju duhen një. Me lëmë do ta marr gjithkohë, s'ka problem. Në rastin konkret. Ti me këto ke ngelur ke gjithë të kohë. Ngelur bëra kaq vite. 15 vite. Mopat që pam nga ekrani, pra profesionalet, nuk kanë nevojë ndrohen sepse lahen. Mund t'i lash lavatriçe. I heq lavatriçe dhe i ke shumë përdorishme, mund të shkojnë edhe një vit. Ndërkohë shtupat të thjeshta nuk mund t'i lash lavatriçe sepse ka atë plastikën edhe mund të dëmtosh edhe lavatriçe, por dhe gjërat tjera që do futesh brenda. Kështu që ato e kanë çdo javë, çdo 2 javë mund t'i heqësh. Ndërkohë mopat nga ana profesionale shkon më shumë, zgjat më shumë, një pastrim më të mirë dhe rrit drejt zonja ku pastron, nuk lodhet, kap më shumë sipërfaqe dhe fut në çdo cep që ka shtëpia, ambienti, pra hapësirat poshtë divanit, po shkrevatit, komedinave, rafteve që ka. E kuptoj. Në lidhje me detergjentët që duhet të përdoren për pastrimin e parketit, cilat janë të gabuara, sepse tregu na ofron pafundësi detergjentësh. Po flasim për biznes apo për shtëpi? Se janë dy gjëra. Për shtëpi. Pastaj kalojmë te biznesi, se kemi halle të tjera te biznesi. Mjafton që të zgjedhim produkte që nuk kanë aroma të forta, të kenë pH të ulët, pra pH jo të fortë, acidesh edhe e lexojnë në paketimet e që diçka që nuk e bëjnë, produkta lexojnë se çfarë po marrin dhe për ku do ta përdorin, pra pH është shumë rëndësishëm i produktit.
Dhe nuk mos duhet të përdoret bëjmë aqe, as bëhet kuptohet fjalë, se te aqen e kanë kudo. zbardet edhe- Nuk kam pa dhe parketin që lajme aqe, kështu që Ashtu? po patjetër. Po Madje edhe produktet mix. natyrale, për shembull uthulla, limoni, Janë soda. perfekte, janë për shtëpi, japin zgjidhje shumë të shpejta dhe shumë mira për zonat e shtëpi, por nuk janë për biznes. Ti mund pastrosh në shtëpi me uthull, me sodë, janë gjëra fantastike dhe unë bëj vetë shpëtimin ndonjëherë, sepse është ekologjike, pra pa kimikate fare. Por nga ana profesionale duhet të jetë produkte profesionale dhe nga ana biznesi flas më shumë, nuk duhet përdorin këto se nuk duket bukur me një hotel pasi pastrosh me uthull, me sodë ose me limon se nuk shkon. Duhet të jenë produkte profesionale. Por, me që më pyetet e parketi, duhet të jetë pH-i i duhur për detergjentin. Për detergjentin dhe nuk duhet bëj shkum. Se nëse bën shkum, nuk e di ai pluri bar që krijohet mbrapa, është nga shkuma kur thahet. E kuptova. Dhe bën edhe një gabim tjetër. Produkte profesionale duhet futur detergjenti para në kovë, me pastë mushet me ujë, por jo të mushet me ujë me presion. Por që të mos krijohet ajo shkuma. Bravo, edhe ti ke bërë dhe mix njëkohësisht detergjenti bashkë me ujin. Nëse fut ujë para dhe fut detergjenti mbrapa, më që të futësh tupën ose mopën. Nga presioni do krijohet. Jo, e ke marrë me njëherë gjithë detergjentin që ke hedhur. Ose faca që hedhin detergjentin tek shtupa. Po, edhe hapën e tek shtupa mbaron. Edhe i ke shenjë. Pra hapi parë është hedhja e detergjentit, pastaj uji pa presion, më pas shtupa. Dhe pastaj bëhet një mix e gjitha edhe ti ke gati për të pastruar. Shikoj, janë detaje që duken si të parëndësishme, por që ndikojnë në cilësinë pastaj të punëve tona dhe në parket, sepse zëndrojnë parketin për shkak të këtyre gabimeve të vogla. Nëse do ta dëmtojnë dhe ndrojnë,